të Kuvendit, zonja Nagallci dhe mua që të drejtojmë këtë seancë. Me që zonja Nagallci s'ka pranuar drejtoj seancën, atëherë këtë seancë do ta drejtoj unë, me ndihmën e nënkretarëve tjerë. Faleminderit, ky është autorizimi. Para se të vazhdojmë sipas rendit të ditës, fjalën e ka kërkuar shefi i grupit parlamentar të LDK-s, zoti Arben Gashi. Urdhër Arben. Faleminderit i nderuar kryesuesi i seancës. Në shenjë respekti për dy minatorët që humbën jetën dje, ftoj deputetët që të mbajmë 1 minutë heshtje. Faleminderit. Faleminderit. Atëherë do të vazhdojmë sipas rendit të ditës, është vetëm një pikë e rendit të ditës në këtë seancë të jashtëzakonshme, zgjedhja e Qeverisë së Republikës së Kosovës. Të nderuar koleg, Presidenti i Republikës së Kosovës, në pajtim me nenin 95 të Kushtetutës së Republikës së Kosovës, ja ka propozuar Kuvendit kandidatin për kryeministër të Republikës së Kosovës, zotin Abdullah Hoti. Unë spari sipas rendit ftoj kandidatin e nominuar për kryeministër të Republikës së Kosovës, zotin Abdullah Hoti, që para deputetëve të Kuvendit të Republikës të paraqet përbërjen e kabinetit qeveritar dhe ekstraktin e programit qeveritar. Urdhëroni zoti Hoti, e keni fjalën. Ju njoftoj që kandidati nominuar për kryeministër nuk ka kufizim kohor për të paraqitur ekspozen e tij. Faleminderit shumë, i nderuar nënkryetari i Kuvendit, të nderuar deputet, të nderuar media, musafir, të nderuar qytetar të Republikës Kosovës që po ndiqni nga shtëpitë e juaja këtë seancë për votimin e qeverisë së re. Gjatë këtyre 3 muajve, ne kemi ndarë fatin e gjithë botës në përballje me pandeminë e shkaktuar nga COVID-19. Prandaj dëshiroj të filloj fjalën time me një falënderim të veçantë për stafin mjekësor, për angazhimin e jashtëzakonshëm në përballje me këtë pandemi vdekjeprurse. Dëshiroj me këtë rast të falenderoj zyrtarët policor, zyrtarët e nivelit qendror dhe komunal, bizneset private, ndërmarrjet publike dhe shumë të tjerë që kanë bërë të pamundurën që sistemi ynë shoqëror të mbetet në këmbë dhe i patrembur. Me këtë rast u shpreh ngushëllime familjeve të viktimave të kësaj pandemie dhe lutem që të prekurit të shërohen sa më parë. Ishin këto kohë vështira dhe duke se do të zgjasin që po testojnë qëndrueshmërinë tonë institucionale, por edhe moralin kolektiv për të përballur me një fatkeqësi natyrore të përmasave globale. Të nderuar deputet, më lejoni në fillim të shpreh respektin për besimin e dhënë nga partitë e këtij koalicioni për të formuar qeverinë e Republikës së Kosovës. Ky besim ishte një akt i guximshëm i vedijes së lartë politike, prandaj ndjej përgjegjësi ndaj deputetëve të këtij koalicioni dhe ndaj gjithë juve si përfaqësues të popullit të Kosovës. Në veçanti, ndjej përgjegjësi ndaj qytetarëve të Kosovës dhe ndaj Kushtetutës së Kosovës për detyrat urgjente që na presin. Kosova sot ende përballet me armikun e padukshëm, i cili po vazhdon të prek familjet tona dhe në veçanti ata që janë më të brisht për nga shëndeti, si prindrit dhe të moshuarit tanë, por dhe të rit me shëndet më të ndjeshëm.
Por për te shëndetit, ky virus ka prekur ekonominë tonë dhe po i dobëson fuqitë tona për të përballur me të. Këtë ditë, i gjithë sistemi jonë shëndetësor, por edhe ekonomik e shoqëror, është vënë në provë. Është vënë provë edhe besimi që kemi në vlerat tona si solidariteti, sakrifica e dashuria për njëri tjetrin. Por, e the me krenari, se pavarësisht se jemi një shtet i ri, me resurse të kufizuara institucionale dhe ekonomike, si shoqëri kemi treguar forcë për të reaguar me fisnikëri në shërbim të atyre që ka nevojë, duke ndjekur në mënyrë shembullore postulatin e Nën Terezës se jo të gjithë ne mund bëjmë gjëra të mëdha, por mund bëjmë gjëra të vogla me dashuri të madhe. Prandaj shembulli i mjekëve, i infermierëve, i stafit teknik të qendrave mjekësore, atyre që kujdesen për higjienën ato struktura, i shoferëve të ambulancave, i farmacistëve dhe të tjerëve që janë pjesë e zinxhirit me përballje me Covid, është mësimi për ne si klasë politike. Ne që kemi mbisuar peshën e votës qytetare, jemi të obliguar të shndrojmë krah njëri tjetrit, jo për të promovuar interesa politike, por për të dhënë demokracisë tonë një çlirim të ri. Të nderuar deputet, të nderuar qytetarë, kur kemi pranuar këtë sfidë jo të lehtë, por të pa alternativë, për të marrë drejtimin e qeverisë së Republikës Kosovës, jemi nisur nga nevoja për të mbrojtur lirinë qytetare, rendin tonë demokratik dhe lirinë e të shprehurit pa qenë i ligjhuar. Jemi nisur nga interesi shoqëror se demokracia jonë duhet të avancojë drejt demokracive perëndimore e jo në drejtime të tjera. Jemi nisur nga nevoja që kanë qytetarët e Kosovës për normalitet e siguri në jetën e tyre, e jo për konfrontime ndër-institucionale. Jemi nisur nga bindja jonë se nevojitet gjithëpërfshirje, barazi, drejtësi e solidaritet, e jo përjashtim e stigmatizim. Jemi nisur nga interesi shoqëror dhe shtetëror që ka Kosova për të ruajtur miqësitë e ndërtuara me dekada, pa cilat vështirë të mendohet qëndrueshmëria, zhvillimi dhe avancimi i shtetit tonë drejt demokracive perëndimore dhe integrimit euro-atlantik. Jemi nisur vetëm nga interesi shoqëror, nga asgjë tjetër, kur kemi vendosur të dalim përpara jush për të marrë besimin dhe legitimitetin për të shërbyer demokracisë tonë. Sepse ne jemi një kom që i duhet një qeveri që i shërben, e jo anasjelltas, një qeveri që i duhet një kom për të eksperimentuar. Të nderuar deputet, qeveria e re nuk do të ketë asnjë fuqi tjetër përveç asaj që bëron nga Kushtetuta, prej cilës frymëzohet dhe merr legalitet në veprimet e saj. Jam i bindur se çdo vazhdim i përpjekjeve dhe veprime me sfond populist e ideologjik, si që kemi parë në këta muaj, do të dëmtonte konsenzusin shoqëror të vendosur me vullnet demokratik me 17 shkurt 2008. Për rikujtimin e të gjithëve, konsensusi i 17 shkurtit ka të bëjë me përhershmërinë e Republikës tonë, që nuk guxon ta cenoj askush në asnjë rrethon. Nuk guxojnë ta cenojnë as ata që thirrën pa bazë në vullnetin popullor, apo të tjerë që deformojnë përfaqësimin e institucioneve që ata prezantojnë dhe përfaqësojnë. Mbi platformën e 17 shkurtit, e frymëzuar nga arkitekti i Republikës tonë, presidenti Rugova, e njohur nga sakrifica grave e burrave që kanë rënë në luftën për liri, e martirizimi i fëmijëve e pleqve, kjo qeveri do të mbrojë dhe promovojë sovranitetin dhe integritetin e vendit si një tërësi e pandashme dhe pa tjetërsueshme. Por, po ashtu, kjo qeveri do të jetë promovuese e nevojës për rinovimin e vendosmërisë, guximit dhe forcës tonë si shoqëri, sepse ne jemi besim plot se përbëjmë një kom që mund ndërtojë një shtet fuqishëm, demokratik, të denjë për të qenë pjesë e familjes euro-atlantike. Ne duhet të avancojmë raportet në mes të komuniteteve që përbëjnë këtë shoqëri. Ne duhet kujdesemi për pjesëtarët e komuniteteve derisa ata të jenë plotësisht integruar në shoqëri, në punësim, në institucione dhe në çdo fushë tjetër të jetës. Ne duhet të promovojmë mundësitë barabarta, sepse nuk do të ketë lumturi shoqërore nëse nuk trajtohen me respekt dhe njësoj të gjithë, pavarësisht dallimeve. Të gjithë së bashku përbëjmë jo vetëm mozaikun e këtij kombi, por mbi të gjitha forcën e shtetit të Kosovës. Mbi këto postulate të nderuar deputet, ne do të bazojmë qeverisjen tonë dhe nuk do të lëvizim nga to me asnjë kusht.
Prandaj të nderuar deputet, nisur nga situata me cilën po përballemi dhe nga këto orientimet tona programore, qeveria do të ketë dy prioritete të menjëhershme, që janë lufta kundër pandemisë, COVID-19 dhe rimëkëmbja ekonomike pas kësaj pandemie. Krahas këtyre prioriteteve, qeveria do të ketë edhe disa prioritete të tjera në kuadër të programit qeverisë 2020-2023 që janë forcimi i shtetit, integritetit dhe sovranitetit të tij, avancimin e demokracisë, luftimin e dukurive negative, veç mas krimit dhe korrupsionit, në dy zhvillimin ekonomik bazuar në ekonominë e tregut, rritje të punësimit dhe investimeve, fuqizim të aftësisë konkurruese të bizneseve dhe prodhimit vendor, marrjen e përgjegjësive kushtetuese për të çuar përpara procesin e dialogut në bashkëpunim me BE dhe SBA, duke mos lejuar ndryshim të kufive dhe shkëmbim të territorit, avancimin e procesit të integrimit evropian përmes zbatimit të mesas si dhe procesit të integrimeve euroatlantike, zbatimit plot të agjendës së reformave evropiane, krijimin e atmosferës së bashkëpunimit pozit-opozit por çështjet vitale të interesit të vendit dhe vendimarrjen konsultim gjerë dhe gjithëpërfshirëse, sidomos në procesin e dialogut, dhe respektimin e marrëveshjeve ndërkombëtare të miratuara në Kuvendin e Kosovës, ashtu sikur që do të kërkojmë që edhe palët tjera të respektojnë këto marrëveshje. Sa i përket prioritetit të parë, që është luftimi i pandemisë COVID-19, do të vazhdojmë të mbajmë të mobilizuar sistemin tonë shëndetësor dhe infrastrukturën mbështetëse për të parandaluar përhapjen e virusit dhe trajtuar rastet e prekura. COVID-19 nuk pritet se do të sillet ndryshe krahasuar me ndonjë epidemi tjetër që njohim. Ne tashmë dimë se kemi arritur kulmin e kësaj pandemie, me situatën nën kontroll, ne duhet të vëmë zbatim një strategji afatmesme për të përgatitur sistemin tonë shëndetësor në rastin e valet të dytë të pandemisë, dhe kjo qasje është e nevojshme pasi masat e izolimit dhe distancimit fizik nuk mund të vazhdojnë të mbesin armët tona të vetme në luftën kundër virusit. Prandaj për të kthyer gradualisht në jetën tonë të zakonshme, duhet të krijohet një infrastrukturë mobile, monitorimi dhe reagimi ndaj COVID-19 dhe ndoshta në të ardhmen edhe ndaj epidemive të tjera. Kjo infrastrukturë duhet të ketë këto karakteristika. E para, të ketë kapacitete për të kryer numër shumë të madh testesh, si virologjike, ashtu edhe serologjike, në popullatën e përgjithshme simptomatike dhe asimptomatike, me procedura të shpejta që aktivizohen në rast se sinjali se epidemia mund të shpërthejë. Prandaj për këtë qëllim, duhet bëhet decentralizimi i kapaciteteve testuese në spitale rajonale, në kujdesin parësor dhe në institucione private shëndetësore, duke marrë në konsiderat edhe vendosjen e shtandeve të vettestimit në publik, me cilat do të ulej presionin ndaj sistemit tonë shëndetësor. Kjo qasje mundson që lehtë dhe shpejt të bëhen testime për grupet e rrezikuara, për personat që kujdesen për pacientë me sëmundje kronike dhe për personat asimptomatik ose ata që janë kontakt të afërt me rastet e konfirmuara. Në 2, të krijohet një strukturë qendrore mbikëqyrjes për analizën e dhënave në kohë reale dhe prezantimin e tyre zyrës e kryeministit dhe ministrit të shëndetësisë në baza të rregullta dhe pastaj nga qeveria të Kuvendi, organizatat shëndetësore, ndërkombëtare dhe publiku. Në 3, të forcohen kapacitetet regionale të mbikëqyrjes epidemiologjike përmes qendrave të monitorimit periferik, me shpërndarje në të gjithë territorin, duke përfshirë zhvillimin e sistemit të inteligjencës epidemike, që zbulojnë herët çdo shenjë të shpërthimit të epidemive. Në këtë drejtim, duhet konsideruar zbatimin e aplikacioneve telefonike që paralajmërojnë qytetarët për rrezikun nga kontakti me një person pozitiv me COVID-19, mas kjo e këshilluar nga udhëzuesi i Komisionit Evropian. Në 4, të forcohet rrjedhëzimi i strukturave operative dhe profesionistëve që përbëjnë linjen e parë të kontaktit dhe takimit dhe të mbrojtjes me COVID-19, duke promovuar integrimin e rrjetit të institucioneve shëndetësore që merren me sëmundje infektive me ato të mjekësisë primare dhe sekondare. Në 5, të sigurohet mandati ligjor për të ndërmarrë masa fleksibile në kohën e duhur në përgjigje të shenjave të kthimit të virusit, duke përfshirë format e izolimit shoqëror,
menaxhimi të infektuarve dhe kontakteve dhe forcimin e strukturave specifike të kujdesit shëndetësor. Edhe në 6 të ndërtohet një strategji e komunikimit publik së bashku me mediat për të shmangur edhe dëmet nga alarmimi e egzageruar, por edhe dëmet që vijnë nga nënvlerësimi i rrezikut. Këto, të nderuar deputet, janë 6 masat e planit për përballje afatgjate me këtë pandemi. Një projekt i tillë ambicioz i monitorimit dhe reagimit të shpejtë ndaj rrezikut të kthimit të infeksionit, i bazuar në dhëna dhe analiza korale, paraqet investim të konsiderueshëm të personelit dhe infrastrukturës shëndetësore. Një projekt i tillë kërkon përcaktim të hollësishëm të kornizës rregullative, brenda të cilës kjo strukturë do të funksionojë në harmoni dhe sinergji me subjektet të përkatëse politike, administrative, shëndetësore dhe shkencore, në të 2 nivelet, qendror dhe lokal. Sa i përket prioritetit të 2 që është rimëkëmbja ekonomike, të nderuar deputet, qeveria e re do të ketë një program të veçantë për rimëkëmbje ekonomike, pasi përveç ndikimin në shëndetin publik dhe në jetën e qytetarëve, COVID-19 do të shkaktojë një shok ekonomik duke ndikuar negativisht në prodhim, në punësim, në të ardhura dhe në eksporte, dhe kjo vetëm si një valë e parë. Ndikimin e plot ne do ta ndjejmë në pjesën e dytë të këtij viti dhe me 2021 kur shfaqen efektet multiplikuese përmes rënies së investimeve dhe remitancave. Masat për rimëkëmbje ekonomike do të bazohen në një analizë ndikimit ekonomik të COVID-19. Këto masa do të përmblidhen kuadrat të programit për rimëkëmbje ekonomike pas pandemisë COVID-19, i cili program do të mobilizojë së paku 1.2 miliard euro gjatë vitit 2020 dhe 2021, që do të futen në ekonomi. Me njerë do të themelohet fondi për rimëkëmbje ekonomike, ku do të grumbullohen mjetet për rimëkëmbje ekonomike. Ndikimi ekonomik i kësaj pandemie mund të jetë i pa precedent, sepse në të njëjtën kohë kemi kolapsim të ofertës agregate dhe reduktim signifikant të kërkesës agregate, pasi shumë firma janë mbyllur me vendime administrative apo si rezultat i shkëputjes së zinxhirit ofertues dhe prodhues, si dhe kufizimit të lëvizjes së njerëzve dhe të punëtorëve. Prandaj do të ndërmerren masa që të normalizohet funksionimi i bizneseve, por duke respektuar udhëzimet shëndetësore që të parandalohet përhapja e virusit. Krahas kësaj, do të ofrohet mbështetje menjëhershme financiare për biznese për të përballuar kostot e mbijetesës gjatë kësaj periudhe. Ndërkaq masat afatgjate do të sigurojnë rimëkëmbje ekonomike në pjesën e dytë këtij viti dhe me 2021. Ne vlerësojmë se duke i mobilizuar gjitha burimet e financimit për biznese dhe duke i kanalizuar aty ku ka nevojë dhe ku efekti është maksimal, do të krijojmë një momentum të ri ekonomik që do të vendosë ekonominë e Kosovës në një trajektore më të lartë të rritjes afatgjate, me punësim më të lartë dhe më cilësor. Këto masa për rimëkëmbje ekonomike do të realizohen në bashkëpunim të gjerë me asociacionet e biznesit, si në dizajnimin e masave, ashtu në zbatimin e tyre, duke marrë parasysh specifikat e sektorëve, me komunat në veçanti në fushën e bujqësisë për t'i prekur regionet që janë më të ndikuara, me bankën qendrore për të siguruar qëndrueshmërinë e sektorit financiar, për të rritur potencialin kreditor dhe për të diversifikuar riskun nga kreditdhënia, me institucione ndërkombëtare si FMN, Bankë Botërore, Komisioni Evropian, si dhe organizatat e tjera që operojnë në Kosovë, siç është UNDP, USAID, GIZ dhe të tjera, për të krijuar sinergjinë e nevojshme në mënyrë që të mobilizohen sa më parë gjitha fondet. Me zyrën e Bashkimit Evropian Kosovë, me shoqërinë civile dhe media si partner të rëndësishëm në ofrimin e ekspertizës së nevojshme dhe informimin e qytetarëve. Të nderuar deputet, programi për rimëkëmbje ekonomike do të përfshijë në një lehtësimin e çasjes në kredi për ndërmarrjet private për të financuar projekte investive dhe vazhdimin e operimit. Në 2, lehtësimin e barrës tatimore për biznese për të përmirësuar likuiditetin e tyre afatshkurtër, përmes shtyrjes së pagesës së tatimeve, përmes mbulimit e 5% të kontributit pensional që biznesi paguan për punëtor, përmes pushimeve tatimore, përmes lirimeve për parapagimin e obligimeve tatimore dhe një sër masash të tjera. Në 3, janë masat për mbështetjen e punësimit, siç janë subvencionimi i pagës
për punëtorë në biznese që preken nga pandemia, subvencionimi i pagës për punëtorë të ri që bizneset marrin në punë dhe për krahje profesionale për bizneset për të përshtatur, për të funksionu në kushtet e pandemisë, siç është të zonë puna nga shtëpia, puna online, transformimi digital dhe çështjet e tjera. Masa e 4 është në bujqësi, ku parashikojmë dyfishim të buxhetit për bujqësi, bazuar në programin për zhvillim bujqësor, rritje të qëndrueshme dhe të ndjeshme të subvencionimit për hektar dhe për kokë të baktive, mbështetje për shitjet produkteve bujqësore, zhvillimin e tregjeve lokale, subvencionim normave të interesit për kredit bujqësore e kështu me radhë. Masa e 5 është për stimulim të kërkesës agregate. Këtu planifikojmë kthimin e 1% të mjeteve të kursyera të trusit pensional për kontribut paguesit, bazuar në nevojat e tyre, e cila mundësi mund të shfrytëzohet për një periudhë 3 mujore, të cilën shteti e mbulon brenda disa viteve. Edhe tjetra, mbështetje për zgjatjen e grejs periudhës për blerjet banesave dhe shtëpive bazuar në kriteret të ardhurave që do të nxit funksionimin e sektorit të ndërtimtarisë. Masa 6 lidhet me ndërmarrjet publike, ku kemi para pa mbështetje tyre për të mbuluar kostot minimale të operimit dhe mbështetje për të financu projekte afatgjata në infrastrukturë, në ujërat zezë, në furnizim e ujë edhe në sektorë të tjerë. Masa 7 është rishikimi i buxhetit, i cili do të vijë më njëherë këtu në Kuvend. Në këtë rishikim do të identifikojmë hendekun tatimor, do të identifikojmë kursimet e nevojshme për të çuar për me këmbje ekonomike, do të bëjmë rishpërndarje në shpenzimeve sipas prioriteteve, do të pezullojmë përkohësisht për 3 vite rregullën e deficitit buxhetor për 2%, edhe do të rrisim kufirin e borxhit publik nga 40 në 50% të bruto produktit të brendshëm. Në 8 janë masat mbështetëse për ekonominë nga sektori financiar, ku do të punojnë ngushtë me Bankën Qendrore për të mbështetur gjitha këto politika. Dhe masa e 9 është mobilizimi i fondeve prej 1.2 miliard euro për mbështetje ekonomike për 2020 dhe 2021, ku hyn rreth 180 milion euro kursimin nga buxheti me rastin e rishikimit të buxhetit, kredia nga Fondi Monetar prej 51.6 milion euro, rreth 100 milion euro nga Komisioni Evropian, janë rreth 120 milion nga Banka Botërore, rreth 60 milion nga privatizimi, rreth 100 milion nga emitimi i letrave me vlerë, 300 milion kredi ndërkombëtare për financim të projekte kryesisht ndërmarrjet publike. Kemi parapar rreth 100 milion euro garancione kreditore për projekte investive prodhuese në sektorin privat, bazuar në kriteret ligjore, dhe rreth 170 milion euro kthime të kursimeve pensionale për kontribut paguesit. Të nderuar deputet, të nderuar qytetarë të Republikës Kosovës, në ndërkohë që merremi me pasojat e pandemisë dhe rikëmbjen ekonomike, do të zbatojë një program qeverisës që siguron forcim të shtetit dhe zhvillim ekonomik afatgjat, arsim dhe shëndetësi cilësore, mbrojtje dhe siguri. E para pra është qeverisja, reforma institucionale dhe kohezioni shoqëror që duhet ndërtojmë. Qeveria e re përmes ligjit për qeverinë dhe ligjeve përcjellëse do të ndërtojë një administratë optimale, do të eliminohen strukturat e panevojshme përmes rishikimit funksional të institucioneve, agjencive dhe organeve të tjera. Qeveria e re garanton se menaxhimi i agjencive dhe ndërmarrjeve publike do të përzidhet, pra menaxhimenti i këtyre agjencive dhe ndërmarrjeve do të përzidhet me përfshirjen e partnerëve ndërkombëtar. Do të punohet ngushtë me komunat në koordinimin e reformës institucionale dhe legislative, në veçantë në përgatitjen e buxhetit vjetor, planeve investive, subvencionin bujqësi dhe masat e tjera për rimëkëmbje ekonomike. Qeveria e re do të angazhohet për partneritet substancial me shoqërinë civile, media dhe palët e tjera me interes. Theks i veçantë do të vihet në avancimin e lirisë së shprehjes dhe lirisë së medjeve, duke ofruar qasje dhe mbrojtje institucionale ligjore për mediat. Në kuadër të kompetencave kushtetuese dhe ligjore, qeveria do të ketë prioritet luftimin e korrupsionit, përfshirë mbështetjen e institucioneve kompetente kundër kësaj dukurie negative. Do të ndërmerret iniciativa për ndryshimin e legjislacionit të zgjedhjeve për të avancuar standardet dhe përmirësuar administrimin e procesit të zgjedhor.
Qeveria do t'jetë e përkushtuar në respektimin e drejtave civile, politike, ekonomike dhe sociale pa dallim, me fokus në fuqizimin e rolit e femrave në vendimarrje, të drejtës së pronës dhe avancimin e saj ekonomik dhe arsimor. Qeveria do të angazhohet në zbardhjen e rasteve të personave të zhdukur në bashkëpunim me partnerët ndërkombëtar. Do të intensifikohet puna e institucioneve kompetente, sigurimin e informatave për lokacione të reja apo për mbylljen e rasteve të hapura, si dhe trajtimi sa më parë i mbetjeve mortore. Qeveria do të trajtojë me prioritet viktimat e dhunës seksuale gjatë luftës. Në fushën e rendit dhe ligjit, qeveria do të angazhohet që të rrisë besueshmërinë e qytetarëve në institucionet e vendit. Qeveria do të angazhohet për një sistem të drejtësisë mbi parimet kushtetuese, duke respektuar parimin e ndarjes së pushteteve dhe kontrollin e balancat në mes të tyre, që sigurojnë një gjyqësor të pavarur, të drejtë dhe të paanshëm, që respekton hierarkinë e normave juridike. Qeveria jonë do të transformojë sistemin e drejtësisë dhe të sigurisë, përfshirë këtu edhe zbatimin e vettingut në përputhje me standardet evropiane dhe në bashkëpunim me BE dhe SHBA. Për qeverinë e re, fuqizimi i policisë e Kosovës përmes rritjes së buxhetit, kapaciteteve njerëzore dhe investimeve kapitale do të jetë prioritet. Policisë do të krijojmë kushtet e dinjitetshëm për punë, përfshirë sigurimin e shëndetit dhe të jetës. Do të fillojmë përgatitjet për shërbimin obligativ ushtarak në përputhje me praktike dhe standarde më të mira të vendeve anëtare të NATO-s, sepse jemi të bindur se kjo do t'i ndihmojë FSK-s të përmbush detyrat në fushën e mbrojtjes dhe të sigurisë. Por qeverinë e re, familja është shtylla e shtetit dhe shoqërisë, në harmoni me mundësitë buxhetore. Do të mbështesin familjet, sidomos ato të reja, për të përballuar jetën më lehtë, duke siguruar banimin përmes subvencionimit të normave të interesit dhe zgjatjen e pagesave të kredive, pastaj aplikimi i pushimit prindëror për t'i dhënë më shumë mundësi gruas për pjesëmarrje në tregun e punës. Shteti i mirëqenies dhe solidariteti shoqëror, i ngritur mbi parimet e dialogut dhe tregut të lirë, do të jetë bazë për ndërtimin dhe zbatimin e politikave sociale, të cilat sigurojnë mbulueshmëri të plotë të qytetarëve. Qeveria e re parasheh krijimin e bazës ligjore për fondin për mbrojtje sociale, i cili do të garantojë pensionin kontributiv, invalidor dhe familjar, pastaj shtesat për fëmijë, mbrojtjen nga papunësia, përkrahje për personat me nevoja të veçanta, si dhe trajtim të veçantë të larguarve nga puna gjatë viteve të 90-ta. Punësimi i personave të papunë dhe grupeve të marginalizuara do të përkrahet me masa specifike. Do të ndërmerret një reformë në marrëdhënien e punës në përputhje me legislacionin e vendeve të BE-s, që mundson sigurinë punësim dhe respektim të orarit të punës prej 40 orë pune në javë. Tek buxheti, të gjithë jemi të vetëdijshëm se pandemia ka ndryshuar gjitha parashikimet buxhetore. Prandaj urgjentisht do të bëjmë rishikimin e buxhetit për këtë vit, ku do të sigurojmë që një pjesë e mirë e këtyre mjeteve nga kursimet të shkojë për rimëkëmbje ekonomike. Tek ekonomia, zhvillimi ekonomik dhe bujqësia, qeveria e re do të promovojë konkurrencën e lirë, jo përmes një procesi revolucionar, por duke promovuar masa ligjore e administrative që promovojnë konkurrencën si mjetin themelor të zhvillimit dhe prosperitetit. Në këtë drejtim, Kosova e ka të domosdoshme përgatitjen e një orientimi të qartë strategjik afatgjatë zhvillimit, ku vendosen prioritetet dhe kornizat e politikave ekonomike, fiskale, buxhetore dhe të borxhit publik që të i kalojnë një mandat qeverisës. Në të gjitha politikat dhe masat për nxitje zhvillimit ekonomik, do të garantojmë transparencë të plotë në zbatimin e tyre, në mënyrë që të mos deformohet tregu i lirë. Qeveria e re nëpërmjet bashkimit të ATK-s dhe doganave si një agjenci në një agjenci të vetme, do ta kalojë gradualisht mbledhjen e TVSH-s nga kufiri brenda territorit të vendit. Ne duam të japim frym sektorit privat. Sot barrierat kryesore të të bërit biznes janë tregu i vogël, konkurrenca jo lojale, raportet tregtar prodhues, kostoja e financimit, ngarkesat administrative, sistemi gjyqësor jo efikas dhe mungesa e stabilitetit politik në vend. Nëpërmjet politikave ekonomike që rrisin fuqinë blerëse, zgjerojnë tregun dhe ndërtojnë një sistem gjyqësor modern, sektori privat do të shndrohet në promotor të rritjes ekonomike të vendit.
Po kështu, do të fuqizojmë prokurimin elektronik, do të rritet transparenca në gjitha tenderimet publike. Qeveria re do të fuqizojë fondin për garantimin e kredive, duke ulur nevojën për kolateral për biznese, që çon në rritje të kreditimit për biznese. Ne synojmë të themelojmë fondin për investime për të mbështetur idetë inovative dhe punësimin. Duke marrë parasysh potencialin që ka bujqësia për rritjen e prodhimit dhe punësimit, fuqisë punëtore në zinxhirin prodhues, përpunues dhe shërbys, qeveria re do të mbështesë prodhimtarinë primare, si dhe rrujtjen, përpunimin dhe tregtimin e produkteve bujqësore. Shpërndarja granteve në bujqësi dhe subvencioneve do të riorganizohet bazuar në kriteret të qarta dhe në transparencë plot. Do të investohet ndjeshëm në sistemin e ujitjes së tokave bujqësore, duke lehtësuar edhe çastin fonde për bujq. Në fushën e ambientit dhe të energjetikës, prioriteti veçantë i qeverisë tonë do të jetë ruajtja e pyjeve dhe burimeve ujore. Prandaj do të rishikohet legislacioni për kac, Ska problem. Po vazhdoj atëherë, kërkoj mirëkuptimin e juaj. Do të intensifikohet puna në projektet për trajtimin e ujrave të zeza, do të investohet në menaxhimin e mbeturinave në mënyrë që të mos kemi deponi të hapura që rrezikojnë jetën e qytetarëve. Për qeverinë e re, pavarësia energjetike është çështje e sigurisë kombëtare dhe qëndrueshmërisë ekonomike. Në këtë drejtim, do të punojmë në dekomisionimin e Kosovës A, revitalizimin e Kosovës B dhe ndërtimin e kapasiteteve të reja energjetike me çmime të përballueshme për qytetarët e vendit. Do të angazhohemi që sistemi energjetik i Kosovës të funksionojë integruar në gjithë vendin, përputhje me legislacionin e Republikës Kosovës dhe marrëveshjet e arritura. Orientimi jonë strategjik është ndërtimi i një sistemi energjetik që është komplementar me atë të Shqipërisë. Do të angazhohemi në investimet në energji të ripërtrishme dhe do të punojmë në projektin për qasjen në gazsjellsin TAP. Do të punohet në zgjerimin e rrjetet të ngrohjes qendrore dhe ndërtimin e kapasiteteve të reja në disa qendra. Kjo do të ofrojë kushte më të mira jetese për banorët në qendrat kryesore urbane dhe do të kontribuojë në uljen e kërkesës për energji elektrike. Do të hartojë një program nacional për furnizim me ujë të pijshëm, me prioritet në komunat ku furnizimi me ujë është i pamjaftueshëm, por me synim që brenda mandatit qeverisës i gjithë vendit të furnizohet me ujë të pijshëm. Në fushën e kulturës dhe sportit, në përputhje me mundësitë buxhetore, do të fillojmë investimet për ndërtimin e kapaciteteve infrastrukturore të kulturës. Zhvillimi i kulturës do të marrë parasysh parimet evropiane që synojnë ruajtjen dhe kultivimin e trashëgimisë të përbashkët kulturore. Agenda kulturore do të bazohet në respektimin e diversitetit kulturor dhe shfrytëzimin e këtij sektori në thellimin e raporteve ndërkombëtare. Sporti do të jetë prioritet jo vetëm si formë promovime të imazhit të vendit jashtë, por edhe si veprimtari nga cila burojnë kaq shumë talente në Kosovë. Në këtë drejtim do të fillojmë investimin në ndërtimin e stadiumeve dhe infrastrukturës tjetër sportive sipas standardeve ndërkombëtare në rajonet e Kosovës. Në fushën e arsimit dhe të shkencës, do të angazhohemi për një sistem modern të arsimit që është gjithëpërfshirës, cilësor, autonom, i integruar publik dhe privat, që ofron qytetarëve qasje në të mësuarit gjatë gjithë jetës në përputhje me nevojat e tregut të punës. Infrastruktura arsimore do të modernizohet dhe riorganizohet për shfrytëzim më efikas. Fokusi do të jetë në infrastrukturën e cilësisë në arsim, si në kabinete, sallat edukatës fizike, laboratore, punëtori, biblioteka shkollore dhe infrastrukturë tjetër përcjellëse. Edukimi i hershëm është parakusht për zhvillimin e fëmijëve. Prandaj, do të punohet në zgjerimin e rrjetet të institucioneve të edukimit parafillor në çdo komunë. Për këtë qëllim, do të hapen klasa parafillore në gjitha shkollat e Kosovës. Për mosha 2 deri në 4 vjeç, qeveria do të investojë në hapjen e institucioneve të reja parashkollore dhe të krijojë partneritete publike dhe private. Shkollat do të kthehen në qendër për zhvillimin e komunitetit, duke përkrahur punën e aktivave profesional dhe shërbime profesionale si pedagog, psikolog, punëtor social, këshilltar për karrierë. Pastaj duke fuqizuar koordinatorët e cilësisë, duke stimuluar kujdestarët e klasave dhe duke përkrahur mësimdhënësit e përkushtuar.
Drejtorët e shkollave do të kenë kontratë të përhershme. Performanca e tyre do të matet nga suksesi i nxënësve dhe nga suksesi i shkollës. Në shkollat fillore do të nisë zbatimi selektiv i mësimit gjithditor, duke i përgatitur fëmijët me programe moderne në klube teknike, artistike, shkencore dhe sportive. Shkollat kështu do të shndrohen në qendra për aktivitete komunitare e rinore. Arsimi dhe aftësimi profesional do të shndrohen në barcin e kryesor të punësimit të rinjve. Në klasën e 10 dhe 11, nxënësit do të angazhohen në mësim në klasë dhe në punë praktike në ndërmarrje. Në klasën e 12 do të krijohen të gjitha parakushtet për punësimin e nxënësve. Ministria e Arsimit do të krijojë qendra për punë dhe ndërmarrësi në kuadër të shkollave profesionale dhe qendrave të kompetencës. Shkollat profesionale do të marrin mbështetje financiare dhe profesionale për të plotësuar nevojat e tregut të punës. Në për gjitha qendrat e mëdha të Kosovës, shkollat e mesme do zhvendosen kampuset përbashkëta shkollore, përderisa hapësirat shkollore në qendrat urbane do të lirohen për shkollat nëntëvjeçare. Nëpërmjet kësaj mase do të reduktohet numri i nxënësve në klasë dhe rrjedhimisht do të ngrihet cilësia në arsim. Qeveria do të ndërmarrë veprimet e nevojshme për të siguruar gjithë përfshirje në arsim për komunitetet jo shumicë. Do të punohet ngushtë me gjitha komunitetet për integrimin e tyre në sistemin arsimor të rregullt, përfshirë masat për parandalimin e braktisjes së arsimit. Do të punohet në profilizimin e universiteteve publike që janë të vendosura në regione në një afat 3 vjeçar, duke parandaluar ofrimin e programeve të njëjta. Përveç kësaj, do të inkurajohen studentët për të drejtuar në programe të shkencave të aplikuara me punësueshmëri të lartë. Do të fuqizohet Këshilli Kombëtar i Shkencës, do të miratohet Programi Nacional i Shkencës, do të krijohet Fondi për Ekselencë dhe Ulëmtime shkencore, si dhe Fondi i Përsosmërisë. Reformat arsimore do të mundsojnë integrimin më të mirë të nxënësit dhe studentëve me nevoja të veçanta, grupeve të pafavorizuara, komuniteteve, femrave dhe fëmijëve nga familjet në gjendje më të vështirë ekonomike. Në fushën e shëndetësisë, situata e krijuar në vend për shkak të pandemisë na imponon një qasje shumë të kujdesshme ndaj këtij sektori. Do të punojmë ndërtimin e një sistemi shëndetësor që është efikas, i mbështetur në resurse të qëndrueshme njerëzore dhe financiare. Reforma në sistemin shëndetësor do të ketë në qendër ngritjen e efikasitetit të institucioneve shëndetësore në gjitha nivelet, pastaj përmirësimin e infrastrukturës, funksionalizimin e sigurimeve shëndetësore, shfrytëzimin optimal të resurseve e kështu me radhë. Qendra klinike universitare e Kosovës do të decentralizohet, duke rritur autorizimet që kanë klinikat dhe duke krijuar institute të reja brenda kësaj qendre. Do të funksionalizohet Spitali Podujevës dhe i Prishtinës për ofrimin e shërbimeve shëndetësore të nivelit sekondar, duke rritur gamën e këtyre shërbimeve dhe duke liruar çekukën për këtë çështje. Në politikën e jashtme, qeveria e jonë e sheh miqësinë me SBA-n dhe integrimin bashkimin evropian si të pandashëm nga vetë ekzistenca e shtetit Kosovës, proces që promovon pozitën e Kosovës në aspektin geopolitik, shtetëror dhe ekonomik. Asnjëherë, më shumë se kohët e fundit, nuk ka qenë më nevojshme të theksohet se Republika e Kosovës ka orientim të qartë perëndimor në miqësi të përhershme me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me Britaninë e Madhe dhe me vendet e tjera të Bashkimit Evropian. Ne nuk kemi dilema të llojit me Amerikën apo me dikë tjetër. Për ne, partneriteti me Shtetet e Bashkuara nuk ka alternativë. Prandaj ne do ta rikthejmë zotimin ton 30 vjeçar, që raportet tona me SBA-n janë raportet e një misie speciale dhe të përhershme. Raportet bilaterale me shtetet e BE-s, si dhe me Brukselin, qeveria e re do të ketë në thelb të angazhimit të saj. Do të punojmë shumë të bindim partnerët tanë evropian të lëvizin në drejtim të liberalizimit të vizave dhe integrimit të vendit tonë në familjen evropiane. Ne zotohemi për avancimin e agendës së reformës evropiane në koordinim me BE-n. Në rrafshin ndërkombëtar, qëndrimi jon do të jetë në antarësim në organizata ndërkombëtare ku mbështetja e SBA-s është jetike dhe për t'i arritur gjitha këto synime, qeveria e Kosovës do të ndërtojë një strategji të
qartë. Do ta fillojmë procesin e rishikimit funksional të shërbimit diplomatik dhe konsullor, duke vënë shërbim të vendit në aspektin politik, ekonomik, kulturor dhe akademik. Kapacitetet diplomatike do të përmirësohen me profesionistë dhe secila ambasadë do të ketë detyra specifike sektoriale për të promovuar në vendet përkatëse. Sa i përket dialogut me Serbinë, ne besojmë se dialogun mes të autoriteteve të Republikës Kosovës dhe Republikës së Serbisë për arritjen e marrëveshjes gjithëpërfshirëse për normalizimin e marrëdhënieve mes të dy vendeve është interes jetik i Kosovës. Autoritetet e Republikës Kosovës do ta respektojnë në plotëni Kushtetutën e Republikës Kosovës gjatë këtyre bisedimeve. Dialogu do të bazohet në objektiva të qarta që duhet të arrihen nga kjo marrëveshje përfundimtare, pastaj çështjet që duhet të dialogohen, si dhe raportimi dhe transparenca e nevojshme gjatë këtij procesi. Marrëveshja gjithëpërfshirëse në mes të Republikës Kosovës dhe Republikës së Serbisë do të bazohet në njohjen reciproke në mes të këtyre dy shteteve. Në këtë mënyrë do sigurohet stabilizimi afatgjatë i shtetit Kosovës, do të mundësohet antarësimi i Kosovës në OKB dhe do të garantohet proceset integruese në Aleancën Veriatlantike dhe në BE. Ky dialog kërkon një bashkërënditje të plotë në mes të institucioneve të vendit, sikurse edhe një unitet sa më të gjerë të mundshëm politik në vend, ku roli i opozitës parlamentare është i pashmangshëm. Në dialog duhet të jemi të gjithë së bashku, sepse përfundimi i suksesshëm është interes i gjithë skenës politike dhe i gjithë qytetarëve të Kosovës. Së bashku duhet të jemi edhe në Kuvendin e Republikës Kosovës, ku do të bëhet ratifikimi i marrëveshjes. Kuvendi duhet të luajë rolin mbikëqyrës, duke angazhuar mekanizmat ekzistues parlamentar, apo duke krijuar mekanizma të rinj në përputhje me Kushtetutën për të mbikëqyrur këtë proces. Opozita duhet të ketë rol udhëheq në këta mekanizma parlamentar. Qeveria e vlerëson rolin e Bashkimit Evropian dhe të SBA-s në këtë proces si të pandashëm. Prandaj të dyja duhet të jenë plotësisht përfshira si në arritjen e marrëveshjes, ashtu edhe në garantimin e zbatimit të saj. Ruajtja dhe fuqizimi i partneritetit historik të Republikës Kosovës me SBA-n dhe me BE-n është i domosdoshëm për të rrumbullaksuar me sukses dialogun e Kosovës me Serbinë. Të nderuar deputet, marrja e përgjegjësisë për udhëheqjen e qeverisë sot, kur raportet tona strategjike me miq ndërkombëtar janë lënduar nga një politikë populiste, është testë sfiduese dhe kërkon përkushtim të madh. Fushata e pa precedent kundër administratës amerikane, me fyrje dhe linçime ndaj figurave kryesore të saj, si dhe përkrahja për të nxitur perceptim anti-amerikan në vend, është dëmi më i madh që i ka ndodhur Kosovës në planin ndërkombëtar në këto 30 vite përpjekje për liri, pavarësi dhe demokraci. Kjo qasje duhet të marrë fund përgjithmonë. Përtej kësaj, ju siguroj se qeveria e re nuk do të lejoj vetveten të bëhet sponzore e sulmeve ndaj medjeve dhe personaliteteve publike që kritikojnë qeverinë. Kritiken do ta respektojmë si korrektor të veprimeve tona. Nuk do të jemi qeveri që godet institucionet e pavarura, por do të jemi ndihmës në avancimin e pavarësisë së tyre funksionale dhe vendimarrëse. Askush nuk duhet të ndjehet i kërcënuar nga qeveria e vendit vet, siç filloi të krijohet situata në vend në këta muaj të fundit. Vetëm ligjit duhet të friksohemi. Ne nuk do të jemi as prokuror, as gjykatës, e as krijues të dosjeve. Ato që do të bëjmë është çlirimi dhe mbështetja e institucioneve që janë kompetente për të vendosur ligjshmërinë nga grupet e interesit që dëshirojnë të bëjnë zap ato institucione. Vetëm një drejtësi e lirë dhe pavarur është përgjigjja më e mirë ndaj parazisë. Të nderuar deputet, të nderuar qytetar, ka ardhur koha që njëherë mirë të hiqet dorë nga politikat militantiste, përmes cilave politikanët ndahen në ata që shesin vendin dhe interesat e tij, dhe në ata që marrin të drejtën e Zotit për të udhëhequr si patriot. Kjo qasje përqarëse unitetit shoqëror kombëtar duhet të marrë fund. Qeveria që unë do të udhëheq
dhe kjo shumicë parlamentare që do të përfaqësohet brenda kësaj qeverie, do të nxjisë, mbështesë dhe pri një procesi jo të lehtë, por domosdoshëm, pajtimi e kthimit besimit në mes të forcave politike. Me një qasje pajtuese, ne do të rindërtojmë konsenzusin shoqëror e politik për sfidat që na presin, siç janë poshtja e pandemisë, rimekëmbja ekonomike, forcimi i rendit dhe ligjit dhe dialogu për marrëveshjen me Serbinë. Por, po ashtu, nuk do të lejojmë askënd të godas rendin kushtetues dhe themelet e kësaj republike, e sidomos ata që me apetite institucionale shfaqen kurdo. Ju garantoj se nuk do të lejojmë të minohet demokracia jonë me veprime parapolitike. Në fund, të nderuar deputet, lejoni të falenderoj edhe një herë ata që janë vijën e parë të përballjes me Covid, me këtë keqe të padukshme që ka goditur vendin. Po ashtu dëshiroj edhe një herë të kujtoj punëtorët e administratës shtetërore në të gjitha nivelet që mundësuan funksionimin e institucioneve në kohë pandemie, nxënësit dhe profesorët që gjetën rrugën e tyre për siguruar vazhdimsinë e mësimit, sipërmarrësit privat që nuk po heqin dorë nga puna duke gjetur format për mbijetuar, bujqit që si vjet janë angazhuar si asnjëherë më parë. Dua të kujtoj edhe familjet e prekura nga pandemia dhe të siguroj se me krejt fuqin do ju dalim në ndihmë tani dhe menjëherë. Zoti e bekoft Republikën e Kosovës, Zoti e bekoft qytetarët e saj, Zoti e bekoft kombin tonë. Unë ju falenderoj për vëmendjen, nderuar kryesuesi i seancës, tani do të lexoj përbërjen e qeverisë. Abdullah Hoti, kryeministri i Republikës Kosovës, Besnik Tahiri, zëvendës kryeministër i parë, Driton Selmanaj, zëvendës kryeministër, Albolena Bale Halimi, zëvendës kryeministre, Goran Rakic, zëvendës kryeministër dhe ministër i pushtetit lokal, Hykmete Bajrami, ministër e financave, Besjan Mustafa, ministër i bujqësisë, pylltarisë dhe zhvillimit rural, Vlora Dumoshi, ministër e kulturës, rinisë dhe sporteve, Anton Çuni, ministër i mbrojtjes, Arbana Brashi, ministër i infrastrukturës, Agim Veliu, ministër i punëve të brendshme, Armend Zemaj, ministër i shëndetësisë, Selim Selimi, ministër i drejtësisë, Blerim Kuqi, ministri i ekonomisë dhe ambientit, Meliza Haradinaj Stubla, ministër i punëve të jashtme dhe diasporës, Ram Likaj, ministri i arsimit dhe shkencës, Skënder Reqica, ministër i punës dhe mjeqerisë sociale, Vesel Krasniqi, ministri i tregtisë dhe industrisë, Dalibor Jeftić, ministër për kthim dhe komunitete, dhe Enis Kervan, ministër i zhvillimit rajonal. Ju falenderoj shumë për vëmendjen. Faleminderit zoti Hoti. Tani pas ekspozes dhe paraqitjes së përbërjes së kabinetit qeveritar nga ana e kandidatit nominuar për kryeministër është radha e kryetarëve ose përfaqësuesve të grupeve parlamentare. Së pari, grupi parlamentar i Lëvizjes Vetëvendosje, kryetari i grupit parlamentar zoti Recep Selimi. Urdhëroni. 10 minuta do të ketë. Zonja dhe zotrinj deputet, të nderuar qytetarë të Republikës. Seanca e sotme e thirrur për të bërë një qeveri të re është edhe një tentativë për ta quar edhe një hap në tutje procesin e grabitjes së fitores së qytetarëve të Kosovës për ta zhbërë verdiktin e sovranit të 6 tetorit. Sot disa parti humbëse, disa të vogla e disa pak më të mëdha se të voglat janë mbledhur bashk për ta sfiduar vullnetin e qytetarëve të Kosovës të shprehur në zgjedhjet e fundit. Pra, ne sot kemi përballë ata që duan të bëjnë qeveri pa fituesin dhe pa qytetarin. Zonja dhe zotëri deputet, qeveria që ju pretendoni ta votoni sot është si rrjedhë e mashtrimit të dy fisht. Në radhën e parë ju mashtruat votuesit tuaj që donin ndryshim, e në radhën e dytë, po, na mashtruat edhe ne si partnerët tuaj. Qeveria të cilën doni ta formoni ju, si rrjedhoj është edhe ilegale, edhe ilegjitime.
është ilegale sepse vije pas shkeljeve të një pasnjeshme të Kushtetutës së Kosovës, si që është dekreti jo kushtetues për mandatimin e humbësit të zgjedhjeve për kryeministër, e deri te akt gjykimi i padrejt dhe jo kushtetues i gjykatës kushtetuese. Dekreti që sajoj presidenti juaj është i pabazuar në kushtetut dhe si i tillë edhe i kundërshtueshëm nga ana jonë deri në gjykatën kushtetuese. Por për fat keq, në vend që nga ajo gjykatë të bëronte drejtësi, në mbrojtjet kushtetutës ajo prodhoi një akt gjykim të padrejt, duke dhënë të drejtë shkelësit të kushtetutës. Gjykata kushtetuese, që ju doni ta shëntëroni nga njëherë, është zgjedhur këtu, si që është zgjedhur edhe presidenti që ne e dërguam gjykatë. Pra, edhe antarët e asaj gjykate, por edhe presidentin i ka zgjedhur ky kuvend dhe po ashtu shumë prej jush si deputet. Kështu, për fat keq, antarët e gjykatës kushtetuese u kthyen në shërbim të partive të mazhorancës së kohës së zgjedhjes së tyre në kuvend. Prandaj, edhe akt gjykimi i kësaj gjykate është pasojë dhe rrjedhoi e raportit që ka krijuar kjo gjykatë me kapsit e saj. Vendimi i saj ishte i padrejtë dhe këtë ja themi kujdo në sy, edhe atyre. Padrejtësia është padrejtësi nga do që të vije dhe nga kushdo që buron ajo. Por ashtu, si jo legale, do të jetë edhe jo legjitime qeveria që doni ta formoni, sepse ajo nuk përfaqëson shumicën e votave të qytetarëve të Kosovës. Ajo që ju po tentoni ta votoni sot nuk është qeveria Hoti. Madje nuk është si thuhet as qeveria Thaqit 3, por më shumë se qeveria Thaqit 3 është qeveria Thaqit, që do të jetë e bërë, e përdorur dhe në fund e hedhur si një leck pasi që t'i ketë arritur qëllimet e tij. Kjo qeveri do t'i duhet atij vetëm sa për të shërbyer për legjitimimin e ndarjes Kosovës dhe që të përfitoj nga kjo qeveri edhe një mandat tjetër si president. Neve nuk është që na vije keq për veten tonë, por na vije keq sepse po tentohet të bëhet një qeveri vazale që shtetin do ta rikthejë sërish në duart e grupeve dhe individëve që i kanë kapur shumë mekanizma shtetëror e bashkë me to ju kanë kapur edhe shumicën për jush si parti politike. Neve nuk na vije keq për mocionin për rrëzimin e qeverisë, por na vije keq sepse ju nuk rrëzuat një qeveri, por rrëzuat për tokë shpresat e qytetarëve që kishin të disa për jush. Edhe vetë mocioni i mosbesimit nuk ndodhi as për tarifën të asjërbisë, e as për një farë ministri të shkarkuar, por pikërisht mocioni i mosbesimit për qeverinë Kurti ishte i planifikuar dhe i realizuar që t'i hapi rrugë një marrëveshje që po pret diku e fshehur si draft në sirtarët e Thaqit dhe të Vučićit. Nëse guxoni ta thoni të kundërtën, ju keni marrë guximin të tentoni t'i mashtroni sërish qytetarët tashme syqel të Kosovës. I dim shumë mirë qëllimet tuaja. Ju qëllimit i keni të cekta por të rrezikshme, thjeshta por të këqija. Ju doni të përfitoni nga një situatë e rëndë për Kosovën, që të grabisni pushtet pa fitore e pa zgjedhje. Ashtu siç përfituat nga pandemia për ta quar qeverinë në mocion mosbesimi. E keni perfeksionuar tashme zanatin e përfitimit nga situatat. Po, a nuk jeni disa prej jush ata që kur s'keni fituar zgjedhje, por gjithmonë keni përfituar nga fitoret e të tjerëve? E kam fjalën sidomos për disa partit vogla që tash kanë mbetur atje dikon fund sallës e që gjithmonë presin nga përplasjet e të mëdhejve për të përfituar një copë pushtet. Ju sot dukeni pak edhe të emocionuar nga një farë gëzimi zbehtë e ndrojtur, por në të vërtet, brenda këtij emocioni është frika që keni ju nga drejtësia që për një moment mendoni që i shpejtuat asaj. Për pak më shumë se 100 ditë, juve qeveria lëvizjes vetëndosje u azbuloi rrënjët dhe tentakulat që kishin mbështjellur shtetin dhe mekanizmat e tij. Prandaj, ju nuk kishit faj që kishit frikë nga drejtësia që ne i hapëm rrugë. Ju planifikuat që qeveria vetëndosjes, ju planifikuat që qeveria vetëndosjes të bashkëpunonte me ju.
Ju nuk mund të ndjeheshit mirë kur qeveria Kurti filloi çmontimin e ekipeve të kapjes së administratës, diplomacisë dhe bordeve publike. Ju nuk mund të adoroni lëvizjen vendendose sepse ne mund t'u garantojmë opozitën, por jo edhe qetësinë e të qenurit në opozitë. Për 100 e më shumë ditë, qeveria Kurti nuk bashkëpunoi me asnjë komunal, as në veri, as në jug, në dëm të shtetit dhe të qytetarëve. Ju nuk mund të adoronit qeverinë e vetëvendosjes, sepse nuk mund të gjeni të bashkëpunimin ton për tendera, për falje e shitje të pasurive publike e për korrupsion. Por, para së gjithash, ju nuk mund të adoronit qeverinë Kurti, sepse ajo nuk bashkëpunoi me ju e as me dikë tjetër për pazare me Serbinë e përndarit Kosovës. Serbisë i vum reciprocitet të cilin ju po e kundërshtoni. Qeveria e lëvizjes vetëvendosje ishte dhe do të jetë në të ardhmen qeveri e qytetarëve të vendit, qeveri që punon drejt e pa kompromise, me përkushtim në të mirën e qytetarëve e jo për përfitime të njerëzve të pushtetit. Kjo është arsyeja që shumë prej jush u bët bashkë sot kundër lëvizjes vetëvendosje. Por nuk e di, ndoshta edhe po gabohem, por kam një fije droje se jo të gjithë për jush po e dini se çfarë po bëni. Mundet se jo të gjithë për jush e keni qëllim atë çfarë mund ta bëni duke u bërë pavetëdijshëm pjesë e planeve sekrete të fuqiqit të Thaqit për ta krijuar një qeveri marionet në duart e tyre. Prandaj, keni edhe pak kohë që të mendoni, që të reflektoni dhe të pyesni veten tuaj se a duhet apo jo të jeni pjesë e kësaj ndërmarrje të përbashkët ilegale. Keni ku pyesni. Pyesni familjet tuaja. Pyesni miqtë tuaj të vërtet. Votuesit tuaj. Jam shumë i sigurt për përgjigjen që do të merrni. E ajo përgjigje është e vërteta. Ose le të pyesim bashkë qytetarët e vendit. Le të shkojmë në zgjedhje dhe ata do të na tregojnë se ku kemi vendin, ata do të na tregojnë se kush ka të drejtë. Prandaj kërkesa jon për zgjedhje ka ardhur mbi të gjitha në respekt të sovranit, të cilit duhet ti shërbejmë të gjithë dhe të cilin duhet ta përfaqësojmë me besnikëri e dinitet. Le të shkojmë pranë zgjedhje. Ne duam zgjedhje të parakoshme, duke respektuar edhe vullnetin e qytetarëve që po shprehin me anë të peticionit, por edhe duke respektuar kushtetutën e vendit që e thotë një gjë të tillë. Nëse veç ju keni vendosur të vazhdoni kështu, me këtë ndërmarrje të përbashkët ilegale, atëherë bashkë do të shihemi në përballje tjera politike. Ne po kthehemi të qytetarët, ju rrini në mbrojtjen e Thaqit. Këtu do të jemi në Kuvend e në shesh, kudo që do të na kërkoj nevoja dhe kudo që do të na kërkojnë qytetarët. Ju falenderoj. Faleminderit. Tani fjalën e ka kryetari i grupit parlamentar të LDK-s, zoti Arben Gashi. Faleminderit i nderuar kryesues, nderuar kolegë deputet. Ne sot jemi mbledhur për të zgjedhur qeverinë e re, me në krye kandidatin ton, zotin Abdullah Hoti. Pas një procesi të mundimshëm, politike kushtetues, por me bindje se po veprojmë drejt dhe në mënyrë racionale. Ndonse në dukje ky vendim, kjo qeveri, duket se vjen si rezultat e një situate polarizuese dhe të diskutuar e të diskutueshme. Nuk duket vendim popullor. Një pjesë e publikut dhe spektrit politik shikon me kundërshtim, pothuajse me urrëtie. Pjesa tjetër me shpresë dhe me besim. Në fakt, ne kishim një qeveri cilën e kishim ndërtuar me shpresë dhe me besim. Por si rezultati i gabimeve në qeverinë që po shkon, shpresa humb. Na mbeti vetëm qeveria, e cila po ashtu ra. Tani çështja është si mund të qeverisim me një qeveri e cila duhet të ndërtoj shpresën. Gjithsesi, ne si qytetar do të shpresojmë që qeveria do të qeverisë mirë. Por qeveria të mos shpresoj, por të punoj. Të punoj shumë që ta kthej shpresën dhe ta ndërtoj zhvillimin.
duke njohur kandidatin tonë zotin Hoti, por dhe ministrat e LDK-s, them se këtyre nuk ju duhet shumë shpresa, duke ditur se cili do të bëj punën më të mirë në fushën e tij. Po ashtu, duke pritur se me të njëjtat kritere dhe nivele do të kemi edhe përfaqësuesit nga partitë tjera në këtë koalicion, siç është Nisma, Aleanca për Rëmërinë e Kosovës dhe partitë e tjera që përfaqësojnë komunitetet jo shumicë në Kosovë. Por, një gjë duhet ta ketë qartë kjo qeveri, përgjegjësinë që e ka, jo vetëm në raport me krizën ekonomike, ku ne mendojmë se do të arrijë objektivat, ndoshta më lehtë se cila qeveri tjetër. Nuk do të ketë mundësi që të arsyetohet se ishte krizë dhe nuk mundëm qeverisni mirë. Pra, krizën nuk do të keni pretekst për dështim, sepse ne nuk do t'ja u pranojmë. Kjo qeveri duhet ketë parasysh dhe një element tjetër, mirë qeverisjen, që është kriteri esencial në cilin ne do të bazohemi dhe do t'ju monitorojmë si kuvend. Nuk do të pranojmë asnjë lloj arsyetimi. Pra arsyetime të asnjë lloji në rast se nuk do të kemi qeverisje suksesshme. Por gjithsesi, ne pajtohemi që të ndërtojmë disa kritere. Kritere të cilat kanë bëjnë me nepotizmin apo me punësimet partijake apo krajinore. Nuk do të merrem vendime pa konsultim me publikun, si dhe do të ketë qasje të plotë të publikut dhe të palëve të interesuar në procesin e tenderimit dhe vendimarrjes qeveritare. Arsyet pse disa e shohin me dyshim qeverinë kanë bëjnë me dy çështje kryesore. Sa do të vazhdoj apo do të rrezikohet ndarja e Kosovës. Dhe elementi i dytë është a do të vazhdoj procesi i kapjes shtetit. Kjo është perceptimi i përgjithshëm publik. Marrëveshja me Serbinë, dialogu, njohja ndjersjell, kompetencat e asociacionit, këto janë çështje që duhet diskutohen këtë parlament. Qeveria ka kompetenca të negociojë marrëveshje ndërshtetërore, por kjo qeveri, si dhe secila qeveri tjetër, duhet ta dinë se negocion në emën tonin, pra në emën të Kuvendit, që do më thonë në emën të popullit Kosovës. Zoti Hoti negocioni në emën tonin, në emën të popullit Kosovës. Përfaqësuesit e popullit, dhe nëse vetë populli ka nevojë, duhet shprehet për këtë çështje, pra me referendum apo forma tjera, nëse ne bashkarisht të shohim të arsyeshme. Neve na duhen negociator të fortë, por fillimisht na duhet një konsensus i brendshëm, mbi këtë çështje sidomos. Na duhet bashkëpunim edhe nëse vetëvendosja dhe PDK ju ka ardhur vështirë që ndërtojnë deri tash një bashkëpunim, tash nga pozicionet e opozitës besoj se do ta kenë më lehtë dhe do ta kenë derën e hapur edhe te kryeministri i Kosovës zoti Hoti, por edhe në grupin parlamentar për gjitha çështjet që ne bashkërisht do t'i shohim të arsyeshme. Dhe sërish po e theksoj, neve na duhet të jemi bashkë në politikën e jashtme, sepse kufijtë e Kosovës, territori i Kosovës, natyra e rregullimit shtetëror të Republikës Kosovës janë çështjet e popullit të Kosovës. E popullin e Kosovës e përfaqësojmë ne këtu, siç jemi bashkë dhe siç do duhet jemi edhe me pjesën e opozitës, e cila për momentin nuk është prezent, për të ruajtur interesat e Kosovës. Pra, duke u pajtuar konsensualisht për politikën e jashtme, ne do të heqim nga përdorimi që ja bëjmë kësaj çështje në politikën e brendshme, në fushatat tona politike. Premtimet elektorale për aspektet politikës së jashtme që prekin interesat themelore të shtetit Kosovës nuk janë gjëja më e mençur për të bërë. Politika e jashtme nuk duhet të shndrohet në garë televizive populiste si përfaqësore. Politika e jashtme duhet të diskutohet në forume ekspertësh, në institucione kompetente, qofshin ato qeveritare apo jo qeveritare. Pra, ne e dim se Kosova është një faktor i vogël marrëdhënie ndërkombëtare.
por ajo nuk mund të përjashtoj veten. Duhet të ndërveproj për të arritur realizimin e synimeve të saj. Nëse nuk arrim të ndërtojmë në Kosovë konsensus me objektiva të dakorduara dhe para kushte, kam frikë se ne bashkarisht do të shtojmë. Pra, unë ftoj kryeministrin e ardhshëm dhe ftoj gjitha spektrin politik që t'jemi bashkë në këtë çështje. Unë ju siguroj po ashtu se ne si shumicë parlamentare, si Lidhja Demokratike e Kosovës, bashkë me aleatët tonë, do të dëgjojmë me vëmendje vërejtjet tuaja. Do të përpiqemi të krijojmë hapësirën e nevojshme për përfshirje të ideve dhe të propozimeve tuaja, edhe në negociata, edhe në propozimet që dalin këtu në Kuvend. Sa i përket kapjes së shtetit, problematikës dytë, percepcioni që është krijuar nga kapja është diçka që nuk mund të anashkalohet apo të relativizohet. Ky shtet konsiderohet, perceptohet si kapun. Në të njëjtën mënyrë si perceptohen shumica e shteteve kudo, nga klasa politike. Kemi emëruar dhe kanë emëruar partitë politike, kush më shumë e kush më pak, militant e nepotizëm në poste të rëndësishme shtetërore qeveritare. U pa se as vetë vendosje nuk ishte imune ndaj këtij impulsit fituesit, që ta kapitalizoj fitoren e vetë, jo vetëm në aspektin ideor, por edhe në atë material, dhe ne mund të themi sot se bashkarisht mund të ndalim këtë praktikë keqe. Mund të ndalim këtë praktikë duke ndërtuar një normë të re politike dhe shoqërore. Unë them se kapja nuk duhet të jetë element që identifikon këtë qeverisje, dhe ne duhet të analim. Unë them se ne duhet të vazhdojmë të shkapim shtetin, pa punësime partijake familjare, ashtu si kemi premtuar në fushatën tonë, dhe ashtu si premtoi kandidati jonë për kryeministër sot. Dhe si fillim, unë i rekomandoj qeverisë që bordet e caktuara nga lëvizja vendosje të mos shkarkohen fillimisht, por të bëhet një performancë thukt dhe të vlerësohet puna e tyre. Jo të shkarkohen a priori pse u emëruan nga lëvizjave të vendosje, por të shihet baza e tyre juridike dhe ligjore dhe mbi këtë të veprohet. Sa i përket bashkëpunimit me opozitën, ne jemi të gatshëm të iniciojmë dialog për të përgatitur procesin e përbashkët përfundimit bisedimeve me Serbinë dhe të futjes Kosovës në nivel tjetër politik bamjes në arenën ndërkombëtare dhe në nivelin e politik bamjes në brendshme. Qeverisë Hoti si përfaqësuesi i shumicës parlamentare i them me seriozitetin më të lartë të deklaratës se ne jemi mbikëqyrës si tuaj. Ne shumica bashkë me opozitën. Ju qeveria jeni aty për të realizuar objektivat e synuara të votuara nga ne. Dhe nëse dështoni, devijoni ose hezitoni, ta keni parasysh se sezona e shkarkimeve nuk ka përfunduar. Ky kuvend ju shkarkon. Faleminderit. Regjia 1 minutë, ju lutem. 1 minutë vetëm. Sepse ky kuvend ju zgjedh pra populli i Kosovës. Si përfundim, unë besoj se Abdullah Hoti e ka dijen dhe pasionin për ta kryer këtë punë, por i duhet përkrahja jonë. Prandaj ju ftoj deputet të nderuar, të votojmë këtë qeveri, me besim të plot parlamentar, por edhe me mbikëqyrje të theksuar si asnjëherë më parë. Edhe herë ju ftoj ta votoni këtë qeveri. Faleminderit. Faleminderit. Në emër të grupit parlamentar të Partisë Demokratike të Kosovës, fjalën e ka zoti Kadri Veseli. Të nderuar deputet, të dashur qytetar. Nuk e di se a ka ngjarje më rëndësi për një vend se sa votimi i qeverisë së saj. Kjo është në fakt
vetë situata kur askujt si ban përshtypje, cilën e ka sjellur lëvizja vetëvendosje dhe lidhja demokratike e Kosovës, vendin tonë. Shumë nga ju të dashur qytetarë, sot mund të bëni një pyetje. Pse jemi këtu tani? Dhe si u bë, pas gjithë atyre premtimeve që i shkrepen me aq zhurmë, pas 6 tetorit të shembet gjithçka në më pak se 50 ditë. Atë që e quajtën shpresë e kthyen në një mashtrim të madh dhe të papar. Të dashur qytetarë, kjo është një kohë kur në vendin tonë mashtrimi dhe urrejtja janë instaluar si standard në politikë, që manipulimi është bërë mjet i prekshëm përfitimi, ndërsa tyftërsia normë veprimi. Të korruptuarit flasin për ndershmëri e dhunuesit për ligj. Urtësia merret për ligësi e agresiviteti për virtyt. Flasin për varfëri, por të varfër nuk janë. Flasin për papunësi, por të papun nuk janë. Flasin për oligark, por me oligark mis janë. Ata që munguan në historinë tonë të re, flasin edhe për një çlirim të ri. Mohojnë gjithçka dhe akuzojnë secilin. Sipas tyre, 20 vjet liri janë vite të zeza të Kosovës. Por nuk dim cilat janë vitet e bardha në Kosovë që ata po i marrin si referencë. Çdo gjë vën në dyshim historinë, të tashmen dhe të ardhmen, përcaktimin për shtetin, gjitha vlerat dhe çdo të arritur. Vën në pikpyetje edhe partneritetet tradicionale ndërkombëtare dhe flasin për një utopi bolshevike e cila e ka tronditur Evropën për 45 vjet. Të dashur qytetarë, pas 20 vjet lirie, këto dilema, kjo urrejtje dhe ky mohim, brenda dhe jashtë, janë rrezik nacional. Ato nuk e rrezikojnë vetëm pushtetin e dikujt, fatin politik të individëve ose partive, por rrezikojnë qëndësisht ekzistencën tonë si shtet, sovranitetin, territorin, vetë fatin njerëzor të njerëzve tanë, jetësor të njerëzve tanë të Kosovës, të rinj dhe patriot. E kanë kthyer Kosovën në arenë të tyre mashtrimi. Por Kosova shtet nuk është dhe nuk ka qenë asnjëherë vatër e rrezikimit të Evropës, as për krim, as për korrupsion dhe as për terrorizëm. Kosova shtet është sinonim i paqes, stabilitetit dhe tolerancës. Kosova për 20 vjet nuk e arriti Evropën e zhvilluar as si standard jetese, as si zhvillim, por nuk mbetëm as pak mbrapa Ballkanit ku jemi. Jemi shteti i fundit i liruar në Evropë, por ende mbetemi shteti më i izoluar në Evropë. Të gjithë dua më mirë dhe më shumë për vendin, por e mira nuk vjen prej fjalëve dhe punëve të këqija. Aq më pak me politika qeverisëse si këta 3 muajt e fundit që premtuan shpresë e parajs, por sollën dëshpërim e varfëri për qytetarët. Në kohën më të rëndë të pandemisë dhe pasigurisë ekonomike, kur ishte i domosdoshëm bashkëpunimi, kryeministri i doli punë me të gjithë dhe i shpërfilli të gjithë. Nuk pranoj përkrajën ligjore që i ofruam në Kuvend, por shpërdoroi jashtëligjshëm paranë e shtetit dhe goditi pa mëshirë biznisin privat. Bllokoi investimet publike që së bashku me remitencat e zvogluara të bashkëadhetarëve dobësuan konsumin dhe rrezikuan qarkullimin e paras në treg.
nga fundi I vitit, nëse nuk sanohet gjendja shpejt, do të shohim falimentimin e qindra e mira kompanive private, e me këtë edhe humbjen e mira vendeve të punës dhe pagave në sektorin publik dhe atë privat. Në të ardhmen, Kosova do t'i humbë qindra miliona euro vetëm për shkak të vendimeve të gabuara të kësaj qeverie. Kjo do të thotë gjakderja financiare më e madhe dhe më tragjike e Kosovës në 20 vjetë, si produkt I qeverisjes 100 ditëshe të Albin Kurtit. Si paradoks konfirmimi edhe me vetë planin afatmesëm të shpenzimeve të kësaj qeverie në ikje, që e quën të vetën shpres, viti 2022 e parashe Kosovën e zhvillimit të vitit 2019. A ky ishte premtimi I tyre për shpres e parajs? Nuk qeveriset Kosova me mashtrime, pa politika ekonomike e me njerëz të diskredituar. Nuk lihen pa mbështetje në kohën më të rëndë të tyre punëtorët dhe ndërmarrësit privat dhe nuk rrezikohen pagat e shërbimeve publik. Albin Kurti po ik prej vetës, jo prej të tjerëve, por e ka dëmtuar rënd Kosovën. Këtë qytetarët do ta përjetojnë në shtëpitë e tyre shumë shpejt. Dilemat që ka hapur brenda, me nxitjen e urrejtjes dhe dëshiren për revansh, janë minore përballë dilemave që ka hapur me garantuesit e ekzistencës sonë fizike dhe shtetërore me miq tradicional të Kosovës, Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ky është një dëm I pallogaritshëm politik, që është bërë vendit nga ideologjia anti-amerikane e kryeministrit, ashtu si dhe nga sjellja e tij qyqare përballë Serbisë. Në këto 100 ditë, Kosova u qeveris nga një mendësi e paranojave, që shpik armiq në shtëpitë vetë, që shpik armiq në shtëpitë e miqve më të mirë të Kosovës. Ideja e përfitimit me çdo kusht, çdo herë sjell humbjen pa kusht. Kjo edhe po I ndodh sot Albin Kurtit. Kjo do t'i ndodh edhe Abdullah Hutit, I cili është kopje jo origjinale e këtij mashtrimi. Do ta bëj edhe më të rëndë situatën në këtë vend. Lidhja demokratike e Kosovës, kur nuk ka qenë në pushtet, gjithmonë ka ndihmuar rënimin, ndërsa kur është në pushtet, kur nuk merr përgjegjësitë që I takojnë. Pastaj, këto koalicionet, qoftë ky aktual, qoftë ai paraprak, kur dëgjon fyrjet mes tyre dhe bashkimet me pas, nuk mund të mos pyesësh. A ka mbetur pak nder e moral te këta njerëz? Të dashur qytetarë, ky soi nuk ju ndihmon as juve dhe as Kosovës. Përkundrazi, kam jo rreziku juve dhe Kosovën. Kosova ka nevojë të rikthehet agjendës së rimekëmbjes nacionale. Votimi që do të ndodhë sot është vazhdimsi e mashtrimit. Partia Demokratike e Kosovës nuk do ta votojë këtë qeveri. Nuk jemi me vetëvendosjen, as nuk jemi me lidhjen demokratike të Kosovës. Nuk ka dhe nuk do të ketë kur pazare me mua dhe me PDK-n për pushtet. E një lojën politike dhe I dalloj mirë strategjit e përfitimit abuzus në politikë. Por nuk I pranoj, edhe sikurse të ma japin tër pushtetin e mundshëm, sepse është mashtrim. Unë e kam nisur një rrugë dhe e kam një qëllim të cilin do ta çoj deri në fund. Unë besoj në këtë vend, besoj në njerëzit e mirë dhe të Zot të këtij vendi për të bërë ndryshime të mëdha. Kriminalëve, të korrupturve dhe mashtruesve do t'ju vi fundi, ndërsa rendit, ligjit, të drejtit dhe punëtorit do t'i vi qasti. Kjo është e domosdoshme, kjo është e pashmangshme dhe këtë nuk mund ta ndalë askush.
Faleminderit. Radha është grupit parlamentar të Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës. Zonja Teuta Haxhiu në emër të grupit. Faleminderit nën kryetar I Kuvendit të Republikës Kosovës. Nderuar kolegë dhe ju kolege deputete, nderuar qytetarë të vendit tim. Sot jemi mbledhur për të realizuar vullnetin e popullit përmes të zgjedhurve të tij dhe për të zbatuar Kushtetutën e Republikës së Kosovës. Si pasojë mungesës së një politike demokratike dhe një partneriteti absolutisht jo serioz në raport me detyrat dhe përgjegjësitë themelore të shtetit, nevojën emergjente për ngritjen ekonomike të vendit në njëra anë dhe sidomos si rezultati mungesës së një strategjie dhe një vizioni të qartë për shtetin në raport me politikën e jashtme dhe ruajtjen e partneritetit strategjik me aleatët e Republikës sonë, e në thekst veçantë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në anën tjetër, pozicioni I Kosovës është dëmtuar dhe sot jemi ne të zgjedhurit e popullit, këtu ku buron legitimiteti demokratik dhe që obligohemi që ta kthejmë vendin në binar. Pra, pas gjithë këtyre zhvillimeve, që quan ngritjen dhe votimin e suksesshëm të mocionit të votbesimit, zhvillimet e cilat për me keq u provokuan nga kreu I qeverisë, Zoti Kurti, pikrisht në ditët tepër të rënda, jo vetëm për vendin ton, gjatë kohës së pandemisë COVID-19. Ne si Aleancë vepruan natyrshëm konform përgjegjësisë që kemi. Edhe pse shumë herë e kemi thënë, e unë po përsëris se dëshira jonë ishte që qeveria Kurtit jetonte më gjatë, në mënyrë që qytetarët apo populli, siç po pretendojnë ta përvetësojnë, ta shohë fytyrën e vërtetë kësaj qeverie në largim. Sot do të ndalem vetëm për qëndrimin e Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës në raport me qeverinë e re, pra qeverinë Hoti, veç mas në planin ekonomik. Natyrisht që qeveria e re po formohet pas vullnetit të shprehur të 2/3 të përfaqësuesve të qytetarëve të Republikës sonë në Kuvendin e saj, edhe si obligim kushtetues për themelimin e institucioneve funksionale dhe demokratike. Pra, të vëdijshëm se vendi ynë ka nevojë për një qeveri të mandatuar nga Kuvendi I Republikës së Kosovës, pas vendimit 1-0 në Këshillin Drejtues të AKE-s, kemi vendosur që të jemi pjesë e kësaj qeverie me besimin e madh se gjërat do të lëvizin pozitivisht, në një kohë shumë delikate, në shumë dimensione, e sidomos në orientimin e ri bazik për ngritjen e kapaciteteve për një zhvillim të domosdoshëm ekonomik. Kjo do të thotë se ne po I marrim edhe përgjegjësitë tona si partner koalicioni, duke bërë kujdes të veçantë që fillimisht t'i respektojmë pasojat nga pandemia, siç ka thënë disa herë edhe vetë kryetari ish kryeministri Haradinaj, në mënyrë që bashkarisht t'i përballojmë më lehtë këto pasoja, sidomos në planin e rimëkëmbjes ekonomike dhe forcimin e shtetit ligjor. Ndërsa kujdes të shtuar do të bëjmë edhe në shumë tema të tjera, për cilat jemi dakorduar me partnerët tanë të koalicionit në kuadër të planit qeverisës. Siç është tema e bisedime me Serbinë, e që ne kemi thënë dhe vazhdimisht besojmë dhe jemi shumë sigurt që përmbyllja e kësaj marrëveshje është me vetmin kusht njohjen reciproke në mes dy shteteve në kufijt ekzistues. Pastaj ndalimin për destabilizim apo defunksionalizim të tipit të Dodik Republikës
apo edhe pushtetin e ndërmjetëm që synohet përmes asociacionit të komuna me shumicë serbe. Pra, këtu qëndrimi ynë, por edhe i partnerit tonë, LDK-s dhe subjekteve tjera, është shumë i qartë. Qëndrim të përbashkët kemi sidomos në luftimin e korrupsionit dhe forcimin e vazhdueshëm të marrëdhënieve strategjike me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Shtetet e Bashkimit Evropian. Po ashtu, prioritet i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës mbetet korrigjimi i marrëveshjes së demarkacionit me Malin e Zi, përkatësisht për mbylljen e obligimeve të marrura shtetërore. Sidoqoftë, tash për tash, për Aleancën prioritet parsor paraqet menaxhimi i gjendjes post-pandemike, ku para se gjithash është parapar pakoja ekonomike sociale për bizneset në funksion të zhvillimit të qëndrueshëm ekonomik bazuar në ekonominë e tregut lirë. Subvencionimi i bizneseve të vogla dhe të mesme, ndihmesa për prodhuesit dhe korporatat në mënyrë të posaçme, ndihmesa për fuqinë punëtore në sektorin privat. Mbrojtja dhe promovimi i investimeve të huaja. Në planin e sigurisë është e domosdoshme rritja buxhetit për sektorin e sundimit të ligjit dhe sigurisë. Në radhë parë për Forcën e Sigurisë së Kosovës, Policinë e Kosovës, Agjencionin e Inteligjencës, Prokurinë e Shtetit, sistemin gjyqësor, zjarfiksit, inspektoriatet e të tjerë. Ndërsa në planin e buxhetit, Aleanca do t'jep kontributin e saj maksimal në rishikqimin e buxhetit të Republikës së Kosovës, sidomos në korrigjimin e gabimeve dhe diskriminimeve serioze që janë bërë në ndarjen selektive buxhetore nëpër komuna. Përfshirë këtu edhe kodin e investimeve kapitale, si që janë autostrada Ano Moravës dhe ajo e Dugagjinit. Pra, Aleanca do t'jetë shumë e kujdesshme në ruajtjen e partneritetit qeverisës, sepse vërtet është koha e fundit që me përgjegjësitë më të larta profesionale, njerëzore e kombëtare, gjithë potencialet tona t'i vendosim në këtë funksion. Ky është shërbimi themelor që qytetarët presin me drejtë nga institucionet. Ky është shërbimi themelor dhe sjellja jonë me parimet më thelbësore që duhet i ketë secili përgjegjësinë e vet. Dhe që duhet ta vendosim në dispozicion e që me përkushtim të mirë menaxhojmë idetë kreative dhe projekte zhvillimore, të cilat janë funksion të përmirësimit të jetës së qytetarëve. Pa retorik, por se me vendosshmëri dhe llogaridhënie hap për hap e cent për cent. Me këto synime dhe për këtë besim, ne po bëhemi pjesë e qeverisë së re, pra e qeverisë hoti, me zotimin se do t'jemi mbikëqyrësit më të rrebt të punës së kabinetit qeveritar në çdo moment. Sepse, sinqerisht, edhe ashtu jemi shumë vonë. Kosova ka humbur t'jetë ndryshe. Kosova duhet jetë e të bëhet më e mirë, sepse këtë meriton populli i saj. Këtë kemi detyrë të përjetshme nga e kaluara jonë e dhimbshme, këtë kemi obligim para qytetarëve, sidomos ndaj rinisë, më të mirë që ka njerëzimi që është rinia jonë. Unë mendoj se qeveria e re, testin e parë do ta ketë pikrisht në sjelljen e saj në këtë raport, pra me rinin, të cilës duhet i mundsoj me çdo kusht në radhë parë përparësi në punësim, avansim sigurt përmes projekteve të studiuara mirë dhe krijim të kushte për ndërtimin e një jete të re në vendin tonë. Pra, ne si Aleancë jemi të përkushtuar që misioni qeverisë së re, sidomos në planin ekonomik, duhet ta ketë prioritet mbi prioritete nevojën urgjente të largimit të trurit tonë të rinj nga Kosova, pra ndaljes së largimit të ikjes pra të trurit tonë pra nga Kosova, investimet pra në këtë kapital. Për sot edhe për nesër,
si dhe planifikimin e një strategjie funksionale për kthimin e këtij truri të shpërndar kudo nëpër botë. Kjo më së paku do të jetë dëshirë. Kjo do të jetë detyrë e pakapërsyeshme e qeverisë Hoti, por mbi të gjitha është edhe detyra jonë që kryeministrin e ri ta ndihmojmë me të gjitha kapacitetet që i kemi. Unë në fund uroj që besimi ndërsjellë që ndërtuam shumë herët, presidenti historik Dr. Ibrahim Rugova dhe kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, si ish kryeministër zoti Haradinaj, të përkthehet në shpresë dhe zhvillim për Kosovën, për qytetarët e saj pa dallim. Faleminderit. Faleminderit. Në emër të grupit parlamentar të listës serbe, fjalën e ka deputeti Igor Simic. Presim pak, me që janë prapa. Poštovani, obraćam se u ime Srpske liste. Të nderuar, ju drejtohem me emrin građana i na osnovu koalicionog sporazuma poslanici Srpske liste će podržati formiranje ove vlade jer će u njoj imati i svoje članove. Dhe ku do t'i kenë edhe anëtarët e vet. Ju faleminderit. Faleminderit. Grupi parlamentari i Nismës, deputeti Endrit Shala. Do t'jetë përfaqësuesi i fundit i grupeve parlamentare. Thonë kolegët cilët janë të interesuar të marrin fjalën, du të kërkojnë tani, që të kemi listën. I nderuar kryesues, të nderuar kolegë deputet, qytetarë të Republikës Kosovës. Grupi parlamentar Nisma AKR e përkrajmë dhe do ta votojmë për zgjedhjes së qeverisë së re. Do t'jemi për kandidatit për kryeministër zotit Abdullah Hoti dhe për bërjes së re të qeverisë të propozuar nga i nominuari për kryeministër zoti Hoti. Si grup parlamentar Nisma AKR jemi të bindur, por edhe njëkohësisht do të angazhohemi maksimalisht që parimet dhe programi qeverisës i miratuar nga partnerët e koalicionit LDK AK Nisma të zbatohet në përpikmëri nga kabineti i ri qeveritar. Sidomos, dhe do të kemi fokus të veçantë në zbatimin e objektivave themelore të kësaj qeverie, që janë betejë për ta mbushur pandeminë COVID-19, përmbyllja e dialogut me Serbinë, e kjo që duhet në kuptojmë me njohje reciproke, rimekëmbja e ekonomisë pas pandemisë, forcimi i shtetit ligjor përmes luftës kundër krimit dhe korrupsionit dhe forcimi i partneritetit me Bashkimin Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, partneritet i cili është dëmtuar jashtëzakonisht shumë nga qeveria e cila tashmë është e shkarkuar. Ju faleminderit shumë. Faleminderit. Atëherë do të vazhdojmë me deputetët sipas radhës së paraqitjes. Deputeti Haxhi Shala. Faleminderit kryesues, të nderuar deputet. Jemi dëshmitar të shumë ngjarjeve këtu ditë në Kosovë, sidomos në deri rrëzimin e qeverisë dhe fillimin e themelimit të qeverisë së re. Unë para 2 ditë kam deklaruar që nuk do ta votoj qeverinë Hoti për arsye të monopolizimit të partisë Nisma për Kosovën nga 2 persona. Por mbrëm me vizitën që kam pasur në familjen time të presidentit dhe ish kryeministit të Haradinaj, kam ndruar mendjen dhe vota ime do të jetë për këta 2 persona, pro qeverisë Hoti. Faleminderit. Faleminderit shumë. Kolegë të tjerë të paraqitur nuk ka. Unë pyes kandidatin e nominuar për kryeministër nëse dëshiron fjalën ndonjëherë. Jo. Atëherë do të vazhdojmë sipas procedurës. Ju lutem që së pari të bëjnë një sqarim procedural dhe shërbimin që të konstatoj prezencën. Pra, sqarimi është
në bazë të nenit 96 të Kushtetutës së Republikës së Kosovës që ka të bëjë me ministritë dhe përfaqësimin e komuniteteve. Zgjedhja këtyre ministrave dhe zëvendës ministrave, pra është fjala për përfaqësues të komuniteteve, do të vendoset pas konsultimit me partitë, me koalicionet ose grupet që përfaqësojnë komunitetet që nuk janë shumicë në Kosovë. Nëse caktohen kandidat jashtë deputetëve të Kuvendit të Kosovës, për këta ministra e zëvendës ministra kërkohet miratimi formal i shumicës së deputetëve të Kuvendit, të cilët u përkasin partive, koalicioneve, nismave qytetare dhe kandidatëve të pavarur, të cilët janë deklaruar se përfaqësojnë komunitetin në fjalë. Pra, para se të procedoj me votimin e kabinetit të plotë qeveritar, për ministrin e propozuar nga radhët e komunitetit serb, nëse nuk është deputet, kërkohet miratimi formal i shumicës së deputetëve të komunitetit serb. Për ministrin e propozuar nga radhët e komuniteteve tjera, jo shumicë, nëse nuk është deputet, kërkohet miratimi formal i shumicës së deputetëve të komuniteteve tjera, jo shumicë. Pra, nevojitën se paku 6 vota për të deputetëve nga komuniteti serb, dhe së paku 6 vota për nga radhët e deputetëve të komuniteteve tjera jo shumicë. Atëherë spari ftoj edhe njëherë përfaqësuesin e grupit parlamentar të listës serbe që t'japë emrin. Zoti Igor Simić. Hvala, predsjedavajući. Ju falemderit, U ime srpskog naroda, Srpska lista kao predstavnik lista Srbe si predlaže gospodina Gorana Rakića za Goran ministra Rakishin për ministër dhe zëvendës ministrit dhe Dalivor Jeftishin për ministër për kthime. Faleminderit shumë. Atëherë spari përfaqësuesit e komunitetit serb do të deklarohen me anë të votimit për këto dy kandidatura. Do të votohet me dorë, pra për zotin Goran Rakić dhe zotin Dalibor Jeftis. Do të presin sa të mbërridhet deputeti. Atëherë jemi gati, lus deputetet nga radhët e komunitetit serb që të deklarohen me votim. Kush është për? Me ngritje të dorës, ju lutem. Lus administratën që të numëroj votat. Kush është kundër? Kush abstenon? Mbyll votimin, ju lutem që të sillni rezultatin.
Faleminderit, atëherë ju njoftoj që kanë votuar 10 përfaqësues të komunitetit serb, të gjitha votat janë për, pra asnjë kundër, asnjë abstenim, propozimet e tyre miratohen. Do të kalojmë te propozimi i komuniteteve tjera jo shumicë. Kush do të bëj propozimin? Zoti Albert Kinolli, urdhëroni. Pra do të ndjekim të njëjtën procedurë, por kësaj radhe do të votojnë vetëm përfaqësuesit e komuniteteve tjera jo shumicë, pa përfaqësuesit e komunitetit serb. Urdhëroni. Faleminderit, nderuar kryesues. Përfaqësues për kabinetin qeveritar si ministër nga komunitetet tjera është zotëria Enis Karon. Faleminderit, do të votojmë për kandidaturën e zotit Enis Kervan. Pra do të ndjekim të njëjtën procedurë. Do të presim pak sa të arrin vendin e tij zoti Kinolli. Janë shumë larg aty. Atëherë, kush është për? Ju lutem të deklaroni me ngritje të dorës. Los administratën që të numëroj votat. Faleminderit. Kush është kundër? Administrata numëroni. Kush abstenon? Faleminderit. Ju lutem që të sjellni rezultatin e votimit. Faleminderit, sipas këtij rezultati në votim kanë marrë pjesë 7 deputet, 6 janë për dhe 1 kundër, miratohet dhe ky propozim. Do të vazhdojmë me tutje, sepse do të votojmë përbërjen e plotë të kabinetit qeveritar. Do të sqaroj procedurën lidhur me vendimarrjen për votimin e kabinetit të plotë. Në bazë të nenit 95, paragrafi 3 të Kushtetutës, Qeveria konsiderohet të zgjedhur nëse merr shumicën e votave të gjithë deputetëve të Kuvendit të Kosovës. Pra, nevojiten së paku 61 vota për. Ne do të votojmë me ngritje dore dhe në këtë rast. Atëherë lus deputetët që me ngritje dore të deklarohen për qeverinë e Republikës së Kosovës, për qeverinë e re. Kush është për? A keni marrë rezultatin? Po. Kush është kundër? Kundër, ju lutem. Lutem numëroni votat të gjitha.
Mund të vazhdojmë? Kush abstenon? Do të presim rezultatin e plotë. Ju losë për pak durim derisa administratat numëroj votat. Atë rezultati i votimit është ky. Në këtë proces votimi kanë marrë pjesë 86 deputet, për janë 61, kundër 24 dhe 1 abstenim. Kështu që konstatoj që me 61 vota për, 24 kundër dhe 1 abstenim, Kuvendi e zgjodhi qeverinë e Republikës së Kosovës. Ju lutëm për qetësi që të vazhdojmë tutje. Të nderuar deputet, pas zgjedhjes së qeverisë, mbështetur në nenin 95.6 Kushtetutës së Republikës së Kosovës, anëtarët e qeverisë japin betimin para deputetëve të Kuvendit. Ftoj kryeministrin, zëvendës kryeministrat dhe ministrat që të ngrihen në këmbë për të dhënë betimin, por së pari të zënë vendet e tyre. Më thonë që duhet të presim 5 minuta që të mbërrin gjithë anëtarët e qeverisë. Atëherë presim 5 minuta.